pres ushime që ulin tensionin e lartë të gjakut. Presioni i lartë i gjakut është një problem për shumë njerëz. Nëse nuk njihet dhe trajtohet në kohë, presioni i lartë i gjakut mund të çojë në një sër komplikimesh të rrezikshme, duke përfshirë sëmundjet e zemrës dhe sulmin në tru. Megjithatë, mjekët paralajmërojnë se presioni i lartë i gjakut nuk ka gjithmonë simptoma të dukshme, gjë që e bën edhe më të vështirë njohjen e tij. Sipas ekspertëve, konsumimi i disa ushqimeve mund të zvogëlojë rrezikun. Dietologu Gunter Kunle zbuloi për të hesun se cilat ushqime janë dëshmuar se ulin presionin e gjakut dhe konsumimin e të cilave do t'u rekomandonte të gjithëve, jo vetëm atyre që kanë probleme me presionin e gjakut. 5 ushqime që ulin tensionin janë: mollat, boronica, ara, çaj i jeshil, avokado. Si shpjegon ai, secili nga këto ushqime ul në mënyrë efektive presionin e lartë të gjakut dhe në këtë mënyrë mbron trupin ton nga komplikimet e mundshme.